Dona jo tekte spontanisht i kemi do një herë ato takimet apo del për shembull në çarshi dhe kur është a filan shokun, a je i lirë ta pim kani kafe me atë tjetrën. Në shtëpi ku do të çojë. Ol për shtëpi e pa pa plan, por ki përjetu shumë gjana. Dhe kjo është një gjë që në për metropole të ndryshme të botës nuk e ke. Ato gjithë e i mungon kjo. Për shembull bo që e kanë punën pak më mirë, bo që kanë hapësira më tepër për me bodën një biznes, ose të jetojnë një jetë pak më luksoze. Por, ajo çështja e njerëzijës, e marrëdhënjet të cilat i kanë njerëzore, i kanë pak më të mangët. Ato edhe nuk kanë mundësi edhe me i vizitu farefisin, ku me kalu një jetë pak më tepër me shoqërinë, me i da kohë, për shembull, aty me të cilët kanë respekt ndaj tyje, për shembull. Na gjithë kemi shoqëri të ngushtë, afër, por kemi edhe një shoqëri, një rreth me të cilët bëhemi vjet një herë takohemi, por kur takohemi, kaluam çka ndodhi gjatë vitit, edhe çdo kush e tregon atë. Është nostalgjik sa herë. Kjo është një terapi, besoj se shumica e shoqërive i mungon kjo, por ne e kemi. Edhe unë është kur e krahasoj vetin, çka shumicën e rasteve kom pasur dhe ofertë prej firmës me të cilën unë e bashkë.